Përshëndetje. Ja tek erdhëm në takimin tonë të radhës dhe sot do të marrim për lëndën e gjuhës shqipe dy tema. Jemi sërish në klasën e 5 të arsimit fillor. Do të flasim sot për ndihmat për njerëzit në nevojë dhe novela për fëmijë dedikuar njerëzve në nevojë. Besoj se do të keni patur mundësinë të jeni njohur me tematika të tilla dhe do të keni analizuar dhe menaxhuar nga klasa në klasë veprimtari humane. Veprimtari njerëzore, pasim nevojash, ndihma, për këtë lloj kategorisht njerëzish. Fjalë kyçe në këtë mësim do të ishin fëmijë, humanizëm, njerëz në nevojë. Cila do të ishte tjetra? Dhurim, ndihma. Të gjithë duhet jemi. Të gjithë duhet jemi humanist, duhet përpiqemi ta kemi atë pjesën tonë. Të gjithë edhe ju voglush duhet jeni ndihmues për njerëzit në nevojë. Tek rriteni dhe zhvilloheni mbi moshën 18 vjeç, një ndihmë shumë e madhe për këtë kategori jetësore mund të jetë dhurimi i gjakut. Gjithkush që ka dëshirë mbi 18 vjeç e lart dhuron gjak në kushtet e veprimtarive për zhvillimin e jetës. Aktualisht do t'ju them një shprehje ku trego që je human, pra jep shembullin tënd. Menaxho veprimtarinë tënde. Jo sot, juve në të ardhmen, unë dhe prindit tuaj sot. Ndihmo njerëzit në nevojë. Po, këtë mund ta bëni. Mund të jeni human dhe të ndihmoni njerëzit në nevojë. Zotria i dhënë në foto është Ban Ki-moon dhe është sekretari kujt? Sekretari i përgjithshëm i OKB-s. Ai personalisht ka thënë një nga shprehjet më të bukura që i ka ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Në një botë që është e lidhur nga pikpamja digjitale, dhe në qoftë se ju shikoni, ju jeni të vegjël, ju e dini shumë mirë që veprimtaritë jetësore digjitale na afrojnë distancat, na lehtësojnë veprimtaritë, bëjnë që të gjithë të jemi dhe t'i afrojmë humanitetit, t'i afrojmë dhurimit, t'i afrojmë gjithçkaje. Pra Ban Ki-moon ka thënë, nëpërmjet digitalizimit, secili prej nesh ka një fuqi të përgjithshme për të frymëzuar miqt dhe të ndihmoj të tjerët. Të ndihmoj të tjerët që ke bën kohën dhe botën më humane. Do t'ju njoh me një nga datat e rëndësishme lidhur me ditën botërore të humanizmit dhe dita botërore e humanizmit është data 19 gusht dhe çdo 19 gusht në të mbarë botën i dedikohet dhurimit. Të ofrosh, të ndihmosh dhe të dhurosh, do të thotë që ndihma të ofrohen dhe jepen në mënyrat ndryshme. Nuk jepen vetëm në Shqipëri, por jepen në mbarë botën. Në llojet e ndihmave që ju mund të ofroni lidhur me këtë datë, por jo vetëm, janë ushqimet, veshjet, gjak dhe moneda, pra dhurim monetar. Çdo të thotë të dhurosh ushqim, gjak dhe moneda, do thotë ti jesh më afër atij që ka nevojë në ato momente për t'i dhënë sa më shumë jetë dhe për t'ia zgjatur atë. Tek dhuron monedha, mund t'i kesh dhuruar vakte të ngrohta, por e njëjta gjë është tek dhuron dhe ushqime, dhe sërish t'i ke dhënë atij ose asaj një vakt të ngrohtë. Ajo që do t'ju thoshja është, të jesh humanitar nën kupton që ju të aktivizoheni aktivisht, personalisht, për t'i dhënë një ndihmë kujt, për t'i dhënë një ndihmë dhe një mirëqenie njerëzore atyre që kanë më shumë nevojë në ditët e vështira. Ju njoh me një nga simbolet e shqiptarizmit, por jo vetëm, simbolet e humanizmit. Zonja e dhënë në foto është Nën Tereza dhe gjithë e njihni, dhe që një shqiptare, në bëndjemi krenare për figurën e saj. Në 1979, Nën Tereza mori çmimin Nobel për paqen. Të gjithë e din, por ndoshta fakti që unë do të them tani pak nga ju e din këtë gjë. Çbëri Nën Tereza ditën që u shpall Nobelista? Ajo i tha jo një banketi të madh, i cili ishte ngritur për të nderuar Nën Terezën dhe gjithë aktivitetin e saj njerëzor në ndihmë të varfërve, në ndihmë të sëmurëve, në ndihmë të vogëbegëve. Çbëri? E refuzoi këtë banket dhe shuma prej 192.000 dollarësh ju dha të varfërve në Indi, atje ku ajo kishte edhe shtëpinë e saj në Kalkut. Kur Tereza mori çmimin, ajo u pyet: "Çfarë mund të bëjmë për të promovuar paqen në botë?" Përgjigja e saj ishte shumë breslënsa, jo vetëm për auditorin asaj dite, por i mbetet brezave, i mbetet botës. Ajo tha:
shkoni në shtëpi dhe doni familjen tuaj. Pra dëshuria që Nën Tereza kishte për familjen dhe ajo çka i thoshte njerëzve për të rritur dëshurin për familjen, ishte një nga vlerat e tjera humane të kësaj gruaje shtatë vogël, po marë zemër dhe menaxhim shumë të madh. Nën Tereza thoshte çdo ditë në jetën e saj që dhuro. Unë tek dhuroj një pjatë me oriz, me bukë, me qumësht, nuk bëj gjë tjetër, vetëm se kam hequr dikën nga uria. I kam dhënë dikujt një ditë më tepër jetë, një ditë më tepër humanizëm. Humanizëm i dhuruar për një jetë të fituar dhe mos pushuar. Çfarë do të bëja? Personalisht ju e dini shumë mirë që në rjetet televizive, në radio, në gazeta, në rjetet sociale, drejtohen shpesh pyetje dhe thirrje. Dhuro gjak. Të dhurosh gjak do të thotë të shpëtosh një jetë. Kudo në institucionet e shëndetit, në për ambulanca, në spitale, këtë thirrje e gjeni të vendosur në mure. Dhuro gjak dhe tregohu human. Tregohu human dhe ndihmo njerëzit në nevojë. Të ndihmosh njerëzit në nevojë nuk do të thotë vetëm të dhurosh gjak tek ata kanë nevojë mbas një aksidenti ose mbas një operacioni shumë të rëndësishëm. Po tek të ndihmosh njerëzit do të thotë të qëndrosh pranë dhe moshës së tretë. Moshës së tretë në shtëpitë e plegjve, duke i çuar atyre një vakt të ngrohtë, pse jo? Duke bërë vullnetarizëm dhe duke u lexuar një libër e duke kaluar kohën me ta në mënyrë të kulturuar, duke i qëndruar sa më pranë për t'i dhënë jetë kujt do për të jetuar. Një mënyrë tjetër humanizmi do të ishte dhurimi për shtëpitë e fëmijës në mbar Republikën, por kam personalisht kam zgjedhur t'ju sjell këtu shtëpin e fëmijës së Zyber Hallulli në Tiranë. Pra nëse ju dëshironi të dhuroni për raste të ndryshme, jo vetëm për 19 gushtin, por dhe për festa, për aktivitete, për të qëndruar sado pak afër njerëzve që kanë nevojë, bëhuni dhurues, bëhuni human, jepni. Jepni dhe do thoja që në ekran ju është shfaqur një pamje e një voglusheje që lexon pasi ka shkruar thirrjet e dhëna dhe do t'ju thoja që një thirrje për fëmijët e braktisur dhe në nevojë. Pra nuk ka vetëm pleq. Nuk ka vetëm fëmijë në shtëpitë e fëmijëve, por ka dhe fëmijë të braktisur. Personalisht ekziston një tekst, do t'ja u them atë tani, thirrje të gjitha familjeve të cilat kanë mirëqenie dhe pasuri. Nuk janë të pakta familjet që kanë mirëqenie dhe pasuri, edhe në Republikën e Shqipërisë, por në mbar botën gjithashtu. Çfarë kërkohet? Në shtëpitë e fëmijës në mbar Shqipërinë ndodhen fushnja të cilat janë të braktisura nga prindrit. Ata kanë nevojë të kenë një familje, të rriten me ngrohtësi dhe me shumë dashuri. Ju lutem, përpiquni t'i ndihmoni ata dhe bëjni ata pjesë të familjeve tuaja, duke i dhuruar nga kursimet tuaja, nga ushqimet tuaja, nga një vakt i juaj dhe veprimtari njerëzore. Letra që është bërë thirrja e dytë dhe i është drejtuar nxënësve të shkollës Mysineko Kalari dhe shkolla Mysineko Kalari është në Tiranë, është një thirrje që i drejtohet lidhur me një voglushe e cila ka pësuar një aksident në rrugë dhe ajo duhet të bëjë një operacion që ka një kosto shumë shtrejnë për të akthyre atë në jetë dhe për t'i dhënë asaj vazhdimësin korrekte. Të kontribuoni si pas mundësive dhe dëshirave tuaja, nuk është e thënë të kontribosh shumë voglushe. Pak e nga pak, bëhet ndihme madhe. A që e madhe sa dikush mund shërohet, dhe kontributi që duhet sjell pran kujt? Pran klubit të shkollës ose në përgjithësi tek dhurohen shifra monetare. I jepen adresat mirëfillta të bankave të nivelit 2, duke dhënë një IBAN, një numër, ku bëhet dhe akti i dhurimit. Pra nëse do të shikoni me kujdes, bëhet thirrje në të parën për fëmijët e braktisur dhe në të dytën për një voglushe të moshës tuaj e cila ka pësuar një aksident. Çfarë do t'i jepja? Do t'i jepja që do të vazhdojmë të flasim akoma për njerëzit në nevojë, por pjesa e dytë e mësimit të sotëm do të flitet për një novel për fëmijë, për njerëzit në nevojë. Po jap një njohuri gjuhësore e cila do t'ju thotë që novela është një tekst i shkruar në prozë, pra resht pas reshti, paragraf pas paragrafi. Zakonisht novela është më e gjatë se një tregim,
por më shkurtër se një roman. Sasia e fjalëve që mund të gjendet në të është diku ke 7500 apo 40000 fjalë dhe fjala novel vjen nga italishtja e cila do të thotë risi. Ajo çka do doja t'ju prezantoja sot është një libër i botuar në 2020-ën, i shkruar dhe i dalë në botim, është shumë i bukur. Ndoshta ndonjëri nga ju nuk e ka patur mundësinë ta lexojë, por tek e kërkoj, do doja ta gjeni. Do doja ta gjeni dhe t'uleshit të mësonit dhe të njihni tjetër në një voglushë e 11 vjeçare dhe libri titullohet A më shikoni mua. Autoria e librit është Libby Scott dhe Rebecca Westcott. Për kthyesi i këtij libri është Besnik Rika. Çdo të kishte në libër. Në libër ju do të njiheni me jetën e një vajze autike. Kemi fëmijë të tillë në shkollat tona, në klasat tona, në lagjet, ndoshta edhe në familje. Vajza jeton në një farë mënyre e mbyllur autizmin e saj, por ajo do të donte që të mos bezdiste njerëzit. Ajo do të donte që ata ta kuptonin ç'është autizmi dhe mënyrën se si ta ndihmonin ata. Ajo me vetveten, me fshehjen e autizmit, Tali është fshehur dhe ka fshehur veten. Pra vajza quhet Tali. Tali është një fëmijë autik 11 vjeçare, e do jetën, përpiqet në mënyrën e saj ta menaxhojë dhe drejtojë atë bukur. Ditari i saj për 11 vjeçare i kërkon dhe mendim të madhe të mësuesës së saj ndihmëse. Ajo ç'bën? Bën një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Bën një bashkëpunim të fuqishëm me autoren Rebecca Westcott, me të cilën hedhin veprimtaritë e saj, historitë e saj, ngjarjet e saj ditore në libër. Ky libër jam e bindur për një gjë. Do t'ju ndihmoj juve, ose të gjithë lexuesve, cila do qoftë moshat që do ta lexojnë atë, por libri i përshtatet një fëmije në moshën 12 vjeçare, 11-12 vjeçare, në mënyrën se si ju të mendoni për autizmin dhe në mënyrën se si të ndihmoni fëmijët dhe njerëzit në nevojë. Personalisht në klasat e mëparshme kam patur fëmijë me aftësi ndryshe. Dhe sot gjej vendin ti them faleminderit voglushve të klasës së vetmia që kam patur më parë dhe atë saj që kam sot në menaxhim. Faleminderit për cilësinë dhe bashkëpunimin që bëjnë me dashuri, me shokët e tyre me aftësi ndryshe, me emocionet, me përfshirjen, me përkrahjen, me ndihmën, me gjithçka. Faleminderit do t'i thosha prindërve të klasës time të kanë ndihmuar dhe dhuruar. Ndoshta çdo vit të ri dhe data të shënuara për jetën e voglushit ose voglushës, me lodra, libra, shëtitje, gjithçka. Faleminderit gjithë kujt që mendon me humanizëm për njerëzit në nevojë dhe për përfshirjen e tyre në jetën reale. Do t'ju njihja me Libby Scott. Libby Scott është vajza 11 vjeçare, ajo jeton në Mbretërinë e Bashkuar dhe titulli që ajo ka bërë apo esia që ka hartuar është Jeta e një perfeksionisti. Fillimisht doli si libër dhe si esen në internet, më pas u bë shumë e përhapur në mbar botën. U bë shumë e përhapur në mbar botën dhe ajo ç'bëri? Doli të shfaqte meritat e saj, vlerat e saj në shumë konferenca dhe intervista mbar botërore. Zonja e dhënë në foto poshtë është Rebecca Westcott, autoria e disa titujve për fëmijë. Një mësuese ka qenë fillimisht në një shkollë fillore sërish në Mbretërinë e Bashkuar dhe është marrë gjithmonë me fëmijët, me aftësi ndryshe ose me fëmijët në nevojë. Pra, të dyja janë autore të këtij libri shumë të bukur me titull A më shikoni mua. Tek më shikoni mua, Libby Scott thot, unë jam si ju, unë dua njësoj si ju, unë jam ju. Më pranoni ashtu si që pranoni vetë vetën dhe mua në gjyrin tuaj. Këtë gjë e bën shumë bukur dhe zonja, autoria, e cila jeton e lumtur me profesionalizmin e saj bashkëshortin dhe fëmijën në Angli. Do të thoja me shumë forcë. Imi çdo ditë e më tepër human, mirënjohës, bashkëpunues me këdo që jeta ju nxjerr përballë të dashur voglush. Tek bëra sqarimin për librin dhe për voglushen, do doja t'ju pyesja juve dhe që ju të përshkruani të detyrë shtëpie. A ju ka ndodhur ndonjëherë ju dhe familjarëve tuaj të keni qenë human?
për krahas për shtresën e njerëzve në nevojë, kur e keni bërë këtë gjë për herë të fundit? Nëse ka ndonjë që nuk ka dhuruar, po s'ma merr mendje. Jam e bindur që gjithkush në varfërinë e tij apo në pasurinë e tij gjithmonë dhuron. Ajo çka mund dhuroni pa vlerë monetare është dashuria. Ajo çka mund dhuroni pa vlerë monetare është përkushtimi, është përfshirja, është kënaqësia. Dhe tek vjen detyra e shtëpisë me kërkesën time që ju të përshkruani dhurimin e fundit që keni bërë për një individ, për njerëzit në nevojë, do t'ju thoja sërish më shumë mirënjohje. Faleminderit dhe kalofshi një ditë sa më të bukur në vazhdim. Mirupafshim.